Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, ja ku jemi sërish në emisionin ton Ekopolitik me mua Fatos Hoçolin. Duam të flasim për turizmin ton. Dikush mund të flas, po pse turizmi në mes të ftohtit, në mes të shkurtit, por pas disa javësh do të ketë një aktivitet ndërkombëtar më të rëndësishmi në turizmin botëror, që është panairi ndërkombëtar i turizmit i Berlinit, dhe duam të dim si do paraqitemi, me çfarë ofertash do të kemi. Do të flasim pak edhe për mënyrën, procedurën, se si është vendosur që të marrin pjesë qoftë strukturat publike, qoftë strukturat private të turizmit tonë, të kësaj industrie numër 1 të vendit që është e gjitha private në ofertat që jep, në shërbimet që jep. Por që mendohet, presupozohet që strukturat shtetërore që mbahen nga taksat tona, ta ndihmojnë këtë privat, ta ndihmojnë këtë industri numër 1 të vendit. Për këtë kam dërin të kem sot Zotin Recep Kasmi, ish kryetari i Shoqatës së Operatorëve Turistik, ekspert i turizmit. Zoti Kasmi, mirëmbrëma, mirëseardhë. Mirëmbrëma. Zonja Nevila Popa, ekspert e njohur e turizmit. Zonja Popa, mirëmbrëma, mirëseardhë. Mirëmbrëma. Zotin Luan Dervishej, ekspert turizmi, për një periudhë të gjatë kohë edhe pranë strukturave gjermane që na kanë ndihmuar me këshillimin e tyre. Zoti Dervishej, mirëmbrëma, mirëseardhë. Faleminderit. Dhe mikun e emisionit, Zotin Besnik Vati, antar i kryesisë së Shoqatës së Operatorëve Turistik të Shqipërisë. Zoti Vati, mirëmbrëma, mirëseardhë. Mirëmbrëma, mirësugjë. Duke lutur regjisë të na japi grafikun e parë ku kemi dhënë shifrat, do doja ta nisja me ju, zoti Kasmi. Realisht nuk janë ndjerë mirë si qytetar në radhë parë, si ekonomist, por edhe që e kam për pasion industri numër 1 turistike të vendit, kur kam dëgjuar që për herë të parë pas gati 3 dekadash që jemi pjesëmarrës në këtë panajër ndërkombëtar më të rëndësishme në botë, panajërin e Berlinit, cili zhvillohet në ditët e para të Marsit, do të jemi të ndarë. Nuk do të jetë stenda ku do të jenë, le të themi, burokratët e vendit tonë, ata që përfaqësojnë strukturat tona shtetërore turistike, dhe operatorët turistik ju do të jeni veçës. Pse ndodh kjo gjë? Është një pyetje që shpreh shqetësimin tonë në përgjithësi. Dhe mua, unë jam shumë i gëzuar që më jepet mundësia që të jap mendimin tim ose përgjigjen për këtë pyetje. Pjesëmarrja panajire ka një histori. Ne jemi rritur të gjithë ne, domethënë operatorët, edhe strukturat e shtetit, kuptohet, jemi rritur në vite në cilësinë e pjesëmarrjes, edhe në njëfarë mënyrë në gjeografinë e pjesëmarrjes. Kemi qenë gjithmonë kërkus ndaj strukturave të shtetit, kemi qenë, si mund të thuash, edhe të pak naqur në përgjithësi me çfarë kemi arritur, sepse kemi synuar gjithmonë më të mirën edhe maksimumin, por konkluzionit është si mas kaq vitesh është me të vërtet i trishtueshëm, sepse nuk shohim progres, por shohim regres. Qoftë në mënyrën e planifikimit, qoftë në kohën e planifikimit, qoftë në demokracinë që përdoret për të thithur mendimin e të gjithë potencialit të turizmit privat, sepse turizmi në Shqipëri është privat. Është i gjithë privat. Po, jo vetëm në Shqipëri, por dhe shqyqyr që është kështu. Patjetër. Sepse privati e di se si ti shërbej vizitorit. Dinamika një turist është i ftuar në një vend, pavarësisht se paguan për shërbimet që merr. Dinamika që krijon privati është komplet e ndryshme nga dinamika që mund të krijojë shteti me potencialin e vet. Dhe kjo është shumë mirë që është kështu. Por kooperimi midis shtetit dhe privatit, këtij potenciali shumë të madh, specialistësh mbi të gjitha njerë, dhe njerëzit që kanë me të vërtet një vullnet të jashtëzakonshëm për të kontribuar për këtë sektor. Është me të vërtet më e mira që mund bëhet. Pra, kooperimi dhe shfrytëzimi i këtij potenciali. Ne ankoheshim kur na jepeshin 2-3 opsione të stendës së Shqipërisë, 2-3 layoute, dhe ne zgjidhim me shumicë votash se kush do të ishte më në fund stenda që do prezantoheshim ne si Shqipëri. Kishte kritere për gjithë kompanitë që do merrnin pjesë në stend, pra për të promovuar Shqipërinë, kishte kritere qoftë për materialet promocionale
në gjuhën përkatëse, me cilësinë përkatëse, ne duhet, domethënë kriter, ishte që ne duhet i dorëzonim AKT-s shumë kohë përpara materialet promocionale që AKT-ja, Agjencisë Kombëtare e Turizmit. Po, Turizmit, që Agjencia Kombëtare e Turizmit të vlerësonte se ne jemi të denjë me paraqitjen me këto broshura apo jo. Pra, kishte një logjik, kishte një organizim, kishte edhe një bashkëpunim që një vit ishte shumë i mirë, një vit ishte pak më i keq, një vit ishte më i mirë akoma. Pak me një standard ishte, standard i përgjeshmërisë. Kishte një rritje, kishte një ecuri pozitive që ne gjithmonë na prekuponte që bërim një vlerësim të caktuar dhe jepte frutet e veta. Sepse atje ne shkojmë për të garuar, sepse je afro stendave tjera, për shumë dhe vëndëve të rajonit, dhe zdo njëri ka qef që tjetë më bukur, më i organizuar, më në vënd të duhur, etjera, etjera. Êshtë vetëm shokë i panajirë, apo ke mbrapa edhe kontrata potenciali që mund të lidhësh si operator privat? Jo, nuk është tjesht. Ose përvajsu si një grupi? Jo, nuk është tjesht një ekspozit, por është një platform për bashkëpunim, për takime B2B, B2C, dhe biznes është, me biznes, pra. Absolutisht, po, është vendi ku neve normalisht gjejmë klientë të rinj dhe trajtojmë marrëdhëniet me klientët e vjetër. Pra në radhë parë standat janë për privatët. Absolutisht. Për operatorët turistik. Është ambient pune. Gjitha vendeve të botës. Është ambient pune. Në radhë parë vendeve pop. Ambient pune thot zoti Kasmi. Zonja Popa, ne kemi disa shifra që kemi dhënë këtu të nxjera nga Instati sepse si tu është, shifrat që na vinë janë nga regjistrimet që bëhen në mënyrë elektronike dhe janë shifrat për të besuar të vizitorëve të huaj të ardhur që kanë shkelur vendin tonë. Gjatë vitit 2022 i bie 18% më shumë se sa një vit më përpara dhe akoma dhe më mirë 7.5 milion vizitorë të huaj se sa viti më i mirë që kemi patur rekord në 30 vitet e fundit, vitit 2019 për turizmin. Këto shifra, kjo gati një e pesta më shumë, më mirë se sa viti më i mirë 2019, vizitor të huaj. Sa në të pjesë është pjesa e shtetit, e strukturave tona shtetërore, sa pjesa e operatorve tonë, e strukturave private, dhe sa fakti që na kanë ndihmuar pak edhe konjunktura e tregut. Sepse vendet që janë tradicionale, që na furnizojnë me turistë, po vinin pas një mbyllje të gjatë, ishte viti i pandemisë 2020, por edhe një pjesë e madhe e vitit 2021. Po, viti 2022 ka patur një rritje globale, jo vetëm në Shqipëri. Shqipëria ka pasur një ritëm të rritjes pozitive, ne kemi parë këto nga dhënat e Organizatës Botërore të Turizmit, që është një sukses, por duhet parë se nga cilat janë këto vëndet ku ne e patëm këtë rritje në numërë, dhe duhet shikojmë për te i rritjes së numrave, se sa janë përkthyer to në të ardhura në ekonomi. Sepse unë mendoj që nëse i referohemi listës po të Organizatës Botërore të Turizmit, dhe shikojmë cilat nga këto vënde kanë pasur rritjen më të madhe në të ardhura, pra nga sa kanë shpenzuar turistët në Shqipëri, ne nuk jemi të ajo liste kryesuese. Por përkundrazi janë të tjerët. Dhe kur bëhet një bilanc, apo një që shohim që si ka shkuar viti, duhet të shikojmë numrat që kanë ardhur, po dhe shifrat pas këtyre numrave. Dhe kjo do të ishte një panoram më e mirë e të ardhurave në ekonomi që na sjell turizmi. Ndaj, gjithmonë duhet i referohemi të gjithë, kur themi rritjen, do të kemi parasysh dhe sa jemi rritur në aspektin e të ardhurave. Nëse ne flasim që kemi një strategji për një zhvillim të qëndrueshëm të turizmit, dhe kur flasim për një zhvillim të qëndrueshëm të turizmit, nuk do të thot vetëm në shifra, por do të thot edhe se sa ne e dëmtojmë ambientin. Dhe këtë mjedis edhe këtë Shqipëri. Sepse do na duhen më shumë numra dhe nuk ka rëndësi se sa të ardhura, apo na duhen një numër i qëndrueshëm, le themi 7 milion, po themi, çdo vit qëndrojmë te ky numër, por ama ne të tentojmë të kemi më shumë të ardhura nga ky numër i caktuar njerëzish. Kjo pastaj llogaritja e diskutimit. Numrat dhe të ardhurat zoti Vati, regjia mund të ndihmojë me grafikun e dytë, i lutem regjis. Kemi disa numra që janë shumë breslënës. Spanjoll kemi gati 4 herë më shumë. 370%. Sipas gjithnjë të dhënave të marra nga shikoj
Loja e numrave është e çuditshme, sepse së pari njëherë për të përgjigjur për atë rritje që ka pasur Shqipëria, rritja i takon një modeli që ne përdorim nga viti në vit, që për mua është një modeli gabuar, sepse modeli që përdorim ne për llogaritjen e turistëve në Shqipëri, ne fusim në këtë shifër edhe ata që realisht në përcaktimin e organizatës botërore të turizmit nuk janë turist. Pasi, mund të jenë tranzit. Ne, duke qenë se jemi në një vënd që ka lëvizje, rrugët janë zhvilluar shumë, kufit janë shumë të hapur, që nga Kosova për në Maldzi janë me rreth 100-200.000 turist nga Kosova shkojnë në Maldzi. Këto 100.000, në qofse janë 100.000, dhe shkojnë në Maldzi, ne i kemi 200.000 turist në Shqipëri. Këta të ishin. Njëherë i numërojmë kur hyjnë. Të shkojnë në Budva dhe pastaj u kthejnë nga Budva. Te ne qëndrojnë, qëndrojnë një natë, asnjë natë nuk bëhet, 4-5 orë që bëhet rruga, në dy herë, ati qëndrojnë 7 natë, pra ne nuk bëjmë përjashtime të hyrjeve tranzit. Kjo është e para. E dyta, duke qenë se Shqipëria nga viti në vit i rritet numri i emigrantëve, ndodh ajo që ne po t'i shohësh se nga i kemi hyrjet më të mëdha si numra, ne i kemi nga vende që natyrisht rrojnë shqiptarët. Që do të thotë, në vend të parë për numra mund të jetë Greqia, Italia, Britania, Gjermania. Janë vendet ku shqiptarët banojnë. Mas pra, Kosovës dhe Macedonisë, kuptohet, a? Pra këto dy janë para. Ku ka komunitetet dhe shqiptarës. Diskutoj vendet duke përjashtuar rajonin. Pra ne kemi shqiptarët të naturalizuar, i quajmë turist, natyrshëm që janë turist, është ai lloji turizmit friendly, pra dhe family tourism. Pra turizmi familjar dhe i miqve. Dhe këta nuk kanë të ardhura, këta sjellin remitanca. Këta janë ata që sjellin para që hynë në Shqipëri, po nuk sjellin të ardha si turist. Pasi pra flejnë, zonjës Popa, është vërtet. Pra flejnë të njerëzit. Pra turistët ke pak para të argjuara. Pra, ky 7 milion duhet të çfryhet një herë dhe duhet të kthehet në atë turizmin real. Kjo është e para për të përgjigjur. Se pati rritje Shqipëria gjatë vitit 2022? Numrash gjithnja. Janë disa arsye, unë mund të numëroj të parën, është pas pandemia që ka qenë faktor tek të gjithë, pas pandemia, presioni i madh i mbylljes në kohën e pandemisë, bëri që rritja e njerëzit donin të lëvizin më shumë. Arsye e dytë është faktori i kompanisë low cost që në Shqipëri ka dy... Pra, kompania e fluturimit me kostot të ullët. Me kostot të ullët, e cila soli nga 30 destinacione qytete europiane që lidheshin nga të gjitha kompanitë ajrore bashkë, vetëm kjo ka sjell 60 qytete dhe fluturime direkte. Ku qëndron qeveria këtu, se ja bëra dhe pyetjen zonjës Popa? Tashi, në këtë rritje, ka ndonjë... Unë e quaj merit të qeverisë që të paktën hoqja të pengesën që ishte vënë prej kohësh. Jo se e nxiti, po hoqja të pengesën në aeroport. Aeroporti i Tiranës me taksa, monopolin... Taksa hyrjes. Jo vetëm taksa hyrjes, por edhe unë bajmën në një panajir në Berlin, panajiri, kjo aeroporti i Tiranës prezentohej. Jemi aeroporti më i mirë në Shqipëri. Nga krau tjetër, jemi aeroporti i vetëm. Tani, më i miri në Shqipëri, i vetëm, i pëlqen të vetja, i pëlqenin numrat që kishte, sepse të ardhurat mereshin shumë më shumë. Pra, mere nga handling, nga landing, nga të gjitha shërbimet. Nga gjitha operacionet shërbimet aeroportuale, me çmimet më të larta në Europë, me çmimet më të larta për karburantin, gjë që u çfry mbas kalimit të koncensionit tek operatori tjetër që e ka sot. Përsëri ka akoma mundësi
për që aeroportit të jetë më i çliruar nga pozicionet monopol. Sepse nuk është vetëm aeroporti i Tiranës nën këtë operator, po edhe aeroporti i Kuksit i njëjti operator e ka. Ndoshta edhe aeroporti në Vlorës e merë i njëjti operator. Pra, po të jetë e ndarë, atëherë lufta dhe konkurenca për shërbime, për të ulur çmimet do jetë shumë më e lartë. Ne kishim vite që kërkonim uljen e heqjen e taksës border crossing tax, taksa e hyrjes, regresive e hyrje që paguaj nga të gjithë. Besoj 15 vite ose më tepër. 15 vite ka kërkuar komuniteti. E kërkonim vit pas viti. Po pse s'ja u vijti, sepse edhe hoqi shifra e madhe nuk ka vetëm një lobim i kompanisë ajrore që erdhi dhe futi 60 qytete. E hoqi juaj, nuk e hoqi juaj. Ne nuk na dëgjuan. Sepse ky, prandaj duhet të them, është merit e qeverisë që lëshoi nga pozicioni monopol aeroportin, por ishte rritje e munguar nga frenimi i madh që ishte bërë me pozicioni monopol që ishte aeroporti. Është e pamundur në çdo vend të botës të ketë një rritje në aeroport dy herë më shumë, përveç se kur e ketë të penguar dhe e lëshoi. Pastaj shtiron dhe vrapon njerëz. Është natyrshëm. Një rubinet të mbaje mbyllur gjithë kohës dhe hape mas 2 orësh, do të cilë presion të madhë. Pra, kjo rritje numrash, soli edhe shqiptarët që ishin dhe lëviznin një herë në vit për të ardhur të njerëzit e tyre, tani vin 5 herë, ndoshta mund vi dhe javë për javë, kur e shikon çmimin. Për shkak të çmimit të favorshëm të biletës pra, transportit. Këto janë faktorët që rritën, jashtëzakonisht shumë, turizmin. Për të dhënë pastaj arsyet, pastaj ku duhet synuar, për të dhënë përgjigjen direkte për... Po, të lutëm. Tani, përsëri lidhur me aeroportin dhe me kompaninë low cost. Nga Spanja nuk ka pasur asnjë fluturim direkt. Një turist spanjol që të vinte në Shqipëri, duhet paguante minimumi 400 euro vajtë i ardhe fluturimin në përmjet... Shkonte një në Romë, pastaj vinte nga Romë. Në Romës, Vjenës, apo kujt do tjetër. Do në shkonte dhe në Vjenë. Po, do shkonte në përmjet... Nga Spanja, nga Madridi, nga Barcelona, shkonte në Vjenë. Për të ardhur në Shqipëri. Për të ardhur në Shqipëri. Çdo gjë ishte në përmjet. Tani, duke qenë kjo kompani që fluturon për ditë në Barcelona dhe tre herë në javë për në Madrid, i thonë 7 avion. Ta shi edhe çdo... Po ta shosh, gjatë gjithë dimrit, ne kemi parë të rinjë spanjol që lëvizin në për Tiranë. Prandaj na ushtuan me 4 herë. Prandaj ushtuan me 4 herë. Tashi numri, numrat janë absolute dhe kur përmend relativ dhe absolut është i çik 370% është. 370 4 herë. Po, rreth 4 herë më shumë të hyrjeve të spanjollëve. Por në 19-ën ishin 10.000. Apo 20.000, ishin 30.000. Ka një bazë vogël, kështu që... Po një bazë vogël, mund ketë edhe shqiptarë që kanë marrë pasaportë të kohët e fundit, nuk e dihet. Po s'kemi komunitet shumë të madhë në Spanjë. Nuk është se ka komunitet. Komunitetet janë kryesisht në Itali, që ka lëvizje dhe po t'i shohësh numrat, habitesh në kohë, kur nuk ka kaq turist italian sa qenë numrat. Po të lutem... Desha të presoj pak ke shifrat. Po, dhe pastaj me njerë të registrojmë. Është shumë interesante të shikohet se si e reklamojnë, se si e prezentojnë vendet e rajonit rritjen e turizmit në vendin e tyre. Po të shikosh Gjermanin, thotë, për çdo qytet kishim kaq fjetje, kaq net fjetje, apo kaq është rritur me kaq përqind netët e fjetjes. Jo me numër vizitorësh. Jo, sepse unë kaloj krahasi për shkak të turist night. Nisem nga net turistike. Sa net turistike realizohen? Nisem nga Vjena për të ardhur në Shqipëri. Kaloj Slovenin, i vje që Slovenia të më regjistroj si hyrje turisti. Kaloj në Kroaci, kaloj në Bosnje, kaloj në Malzi. Pa qëndruar, pa pjetur. Me modelin të. Unë jam transit. Dhe kjo bënë që këto 4 shtete që unë kaloj, të mos kenë shifrat sakta për mua. Pra, shifra e sakt dhe... Dhe më falë të mburën se të kanë patur turist ku s'kanë që s'keqenë. Absolutisht. Pra, ne mburemi me një pjesë të 7.5 milion vizitorëve. Kështu i bje? Dhe unë mendoj që... Kotë, mburemi kotë. Neve, okej, rritje turizmi ka patur. Dhe nuk mund të kundërshtohet, absolutisht. Investimet e shtetit, ose kontributi shtetit në këtë pjesë, ajtë sa është për të vlerësuar dhe është për të stimuluar që të rritet këtë kontributi shtetit, të shikoj se ka mundësi e potenciale sa të duash,
një kompania ajrore me një destinacion të ri që futit azem Spanjën, urdo se që arriti e jep turizm në Shqipëri. Por, që neve mos të qefemi mbas shifrave, dhe mos na duket se kemi punuar në mënyrë të mrekullueshme prej këtyre shifrave, duhet të kthehemi dhe të gjejmë një mënyrë reale për të dokumentuar rritjen e turizmit në Shqipëri. Një mënyrë reale për realisht ndihmuar të turizmin, krahas dokumentimit që përmendi zoti Kasmi. Zoti Dervishi, ju keni një eksperiencë të gjatë të punës me strukturat tona shtetërore në formën e konsulencës, si të bëjnë gjërat më mirë, po edhe të projekteve, të vogla mini projekteve në nivel të turizmit ton edhe lokal. Si ju duket në këto shifra, për cilat, do më tënë këta qeveritarët tanë me zorë vrapojnë në momentin kur i kanë, që të i trega të deklamojnë, duke lëndë në nënkuptojtë se është edhe puna e tyre. Sa realisht është djerës e burokratit shqiptar, e qeveritarit shqiptar, që kanë ndihmuar realisht strukturat private, operatorët tanë të turizmit, në ndjeshmërinë tuaj? Atëherë në rrallë parë, ashtu siç u përmend, këto shifra janë të pamjaftueshme për më analizuar dhe domethënë nuk na ndihmojnë vetëm këto shifrat e para, por rritja e domethënë pra tregon diçka, janë hyrje në kufi. Pra të gjitha ato shifra ishin hyrje në kufi. Hyrje në kufi siç u përmend, domethënë ka të gjitha ato nga sistemi TIMS janë marrë, domethënë. Pra domethënë pra nuk është e mjaftueshme vetëm hyrje në kufi, domethënë. Një shembull, një familje shqiptare me 5 vjet me pasaportë franceze, kur vjen me kalu pushime në Shqipni, shkon 2 ditë në Greqi dhe kthehet. Pastaj shkon 2 ditë në Kosovë dhe kthehet dhe në Malzi. Pra, kjo peshë shumë fishohet me 20 bëhet 25. Domthonë thjesht për shembull, pra, rritjet në kufi janë fluks, por janë pa mjaftueshëm elementi i parë. Elementi i dytë prap lidhet me strukturën. Atëherë, përderisa nëse do nxjerrshim analizën sipas destinacioneve, prap se prap 2/3 e gjithë totalit është fluks panshqiptar. Që do të thotë? Po, çfarë përmendi edhe? Atëherë, fluksi panshqiptar nuk ka lidhje me qeverinë, me promovim turizmit. Ti do vish Kosova... Ka me rritjen e emigracionit, me defektin që po... Por, Kosova dhe Macedonia, kanë si destinacion pjesën e Shqipërisë, kuptohet kemi shërbime, përmirësim shërbimet, po edhe mi farë kurzimit për punën e pasaportave, se nuk kanë ku me shku, edhe me rallë. Pra, duhet me fillu nga kjo lloj bazet, pra të hekim këtë 60%, që domethënë ne vazhdojmë me këtë pjesën në pjesën tjetër. Tani, nëse shembulli ishte mjaft i qartë për me dosht me pa ekonominë me të dy krahët, fitimi ngum apo fitim i këtij viti. Pra fitimi ngum i tan viteve tjera, nëse do ishte bëhesh bllokimi para 15 vjetëve, pra sa do kishim fitu? Atëherë, kështu shifet, kjo është... Bie, se unë jam ekonomist edhe juve, dhe gjithë ne miqt, i bie miliarda euro të kemi humbur, tani nga bllokimi. Atëherë gjaja më parë që ne duhet me vazhdu me rikujtu turizmi, pavarësisht se ku ja tashohet në strukturë shtetënore, nëse ja tashohet kulturës, mjedisit, territorit siç e kemi pas, rrallë parë është ekonomi. Atëherë shifrat dhe inteligjenca ekonomike është një gjëra më të para që duhet me pas një strukturë që merret me politikat e tilla për me dosh me bë këto analiza, që me met edhe Ministria e Turizmit apo strukturat specializuar të turizmit me vetëm të shifrat e instatit dhe mos me pas këtë analizën e vet. Është turpshme, më fal, është turpshme të mbahet akoma sistemi statistikor vetëm duke nxjerr nga statistikat dhe nga sistemi TIMS në një kohë kur nuk ka një analizë të posaçme, të saktë, mujore për të ndërtuar nga na vin turistët, si na vin turistët, sa është përqindja e hyrjeve, sa shpenzojnë, sa shpenzojnë, sa ne çndrimi kanë, pra, cila është vrojtimi. Këto bëhen me mbi bazën e statistikave me vrojtime. Tani vrojtimi i fundit mas disa viteve ishte i UNDP si para disa muajve, që të paktën arritëm me dhënë një panoramë edhe nëpërmjet këtyre edhe intervistimeve dhe depistimeve edhe në terren. Dhe dalim edhe te këto shifrat, nëse ti do shifsh akomodimi ose net fjetë në struktura akomoduse të regjistrume, prap dalin numra shumë të vegjël, sepse ty të dalin pastaj 2/3 në akomodime që i kemi në përshpije, në për apartamente dhe në për guest house, dhe nërkohë që na flasim për... Po, një pjesë e madhe nuk janë regjistruar,
nuk kontribuojnë në buxhetin e shtetit. Pikërisht kjo, këto dhëna janë komplekse. Tani dalim te pjesa, dalim te pjesa e shtetit. Tani nëse domthon detyra e shtetit në infrastrukturën e përgjithshme për me përmirësu aksesin është e dekadave. Sa më shpejt më bën, aq më mirë. Pra, përmirësimi i rrugëve, aeroporteve, i aksesit me linja ajrore është pjesë e shërbimit të përgjithshëm të jo një qeverie, po të të gjithë qeverive që duhet të jetë, domthon pjesë baze infrastrukturës të aksesit turistik. Dhe tani kjo është përmirësu mas gjithë këtyre viteve, është përmirësu kjo akses, po prap edhe me këshilloj gjepash. Në Saran shkon 45 minuta më shpet tani, me rrugën e re. Kjo është pjesa më kryesore, por në që se do dalim prap, se në që se dona me pa kush është mundësia dhe çfarë ne bëjmë, në manë mundësia ekonomike, dalim të në mos shfrytëzimi, atëherë, përderisa turizmi është ekonomi me efekt në territor, në të gjithë zonat tona, pra edhe zona rurale, edhe qytete, domthonë pra mulon ton territorin, kur vjen puna pastaj të dalim te investimet, ndërhymja edhe mbështetja e turizmit, edhe gjithë këtyre bizneseve sa do të vogla ose komuniteteve, pastaj këtu kemi gjithmonë për me dash me diskutu se nisëm me shifrat i dashur Luan, po un po ta bëj pyetjen drejt për së drejti. Pikërisht pozicioni dhe kontributi i qeverisë son për 2022-shin. Po ta ndajmë 5%, 20%, 40% dhe 80%. Ku jeti me ndjeshmërinë tënde? Çfarë note ta quajmë kështu do t'i jepje qeverisë që ka kontribuar në këtë rritje të dukshme të turizmit? Është ke 5% që? Apo do t'a shtosh? Tani nuk po andojmë me thik, po domohon 5-10, domohon jo më tepër. E gjysma. Sepse jo, ka shumë rëndësi sepse ne vazhdojmë, domthonë nuk arrim me kap atë rolin themelor që është tek udhëheqja politika dhe koordinimi i masave. Pra ti mund të kesh resurse që nuk arrin vetëm nga koordinimi i resurseve ti mundesh me dhënë shumë rezultat. Kjo është në kët aspekt dhe un kur flas tek kjo 5-10% ka të bëjnë me pjesën direkte, nuk flas për këtë infrastrukturën e përgjithshme që ndërtohet për të gjitha gjërat e tjera. Pse nuk kemi këtë koordinim në vila? Po, unë mendoj që çfarë në mungon neve që kemi 30 vjet që po përpiqemi për të gjitha dokumentat për turizmin politik bërse që nxjerr qeveria, të cilat dy dokumentat kryesore kush janë, strategjia dhe ligji i turizmit. Këto janë dokumentat me të cilat bazohet edhe prioritetet se ku do shkoj vëndi ynë në funksion turizmi dhe në sektor tjerë, po flasim për turizmin. Kështu që në rastet e nxjerrjes e dokumentave, ne nuk shohim, si thua, çfarë monitorimi i bëre ty dokumentacion, pra planeve që ne vet janë të miratuar nga qeveritë e ndryshme, kushdo që ka kaluar. Dhe të shikohet sa nga këto janë bërë, cilat nga këto kanë nevojë për të përmirësuar, sepse ka raste që ajo që ti ke menduar nuk të shkojë mirë, po ama gjatë rrugës ti duhet të ta përmirësosh. Pra bëjnë strategji, bëjnë letra kuros. Dhe ne të shikojmë se sa përqind nga këto dokumentat janë të zbatueshme dhe cilat nga këto ne kemi nevojë për të përmirësuar. Vetëm në këtë rast del shumë keq bë me bë këtë analizën. Ne në secila nga këto veprime besoj që ne çalojmë, sepse dhe në pjesëmarrjen në panajire, çdo pjesëmarrje në panajire duhet të ketë si thua një feedback kur kthehesh nga ky panajir dhe monitorim. Kush na shkoi mirë? Çfarë ne duhet përmirësojmë dhe të bëhemi gati që panajirin pjesëmarrjen tjetër ne ta bëjmë më mirë. Ne vila e nisëm me pjesëmarrjen në panajir. Edhe do ta rifillojmë në pjesën e dytë, po tani koha është Tiranë, ma bëjnë me shenjë nga regjia, duhet të marrim disa minuta pushim për mesazhet publicitare. Ne këtu jemi ende duke diskutuar edhe jashtë kamerës, por ne vila se ta ndërprem në atë moment, pra po flisje pikërisht për këto panajire, të rëndësishme që duhet të kenë një dokument, duhet të kenë një para përgatitje. Panajiret në vetveten e tyre kanë një para përgatitje, kanë momentin e zhvillimit panajirit dhe pastaj si thua çfarë do ndodhi pas këtij panajiri. Për këdo, si për destinacionin ashtu dhe për një operator i cili merr pjesë, sepse ti do të shikosh në çfarë rezumeje, çfarë ndodhi, sa takime ke kryer, por le të flasim për një privat, sa takime ke kryer, cilat nga ato ti ke përfunduar në kontrata dhe cilat nga ato i ket mundshme që ti ndjekësh.
Ti bësh një follow-up. E njëta gjë ndodh edhe për duhet të pra një bilanc i tillë kemi 30 vjet që se për, nuk e kemi për çdo dokumentuar. Për çdo lloj aktiviteti duhet të ndodhë. Harxuam ca pare edhe nga taksa pagusit, po sa kontrata bën? Nëse ishin të mirë ato, nëse ishte kjo pjesëmarrje e mirë, nëse kishim 10 operator bashkë në këtë panair, le të themi AKT-ja dhe vitin tjetër ne na duhet të kemi 20 sepse duhet të zgjerohemi. Agjencia Kombëtare e Turizmit. Nëse përveç këtyre panaire ne duhet të shkojmë në disa panaire tjera, pra nëse cilin nga aktivitetet dhe eventet ku merret pjesë, bëhet një bilanc se çfarë ka ndodhur dhe çfarë duhet të bëjmë më mirë. Të shkojmë edhe në panajerit të tjera. Sot është 15 vjetori i Kosovës pavarur. Dhe në rast se në 7 deri në 9 mars është panajeri më i madh i botës, panajeri i Berlinit, e nisën pikërisht me këtë lloj, si thua, unë do ta quaj edhe skandal që dalin veç, detyrohen të strehohen në këtë panajir, veç stendës son të madhe, të burokratëve tan, qeveritar, operatorët, ata që realisht e bëjnë turizmin në vend, ndërkohë që më 16 mars është panajiri i Prishtinës. Panajiri i vendit me cilin neve duam të kemi sa më shumë marrëdhënie. Ata na e kanë mbajtur turizmin edhe kur turizmi ka qenë gati në 7 milionë gjysmë. Mbyllur. Rreth 1 milion e gjysmë kanë përshtypjen janë nga Kosova. Apo jo? Zoti Kasmi, ju duket se kur doni të thoni diçka lidhur me këtë. Pra, edhe shifrat flasin vetë për e dikur e kemi quajtur turizëm patriotik, por realisht na ka mbajtur ai turizëm. Zoti Fatos, unë me shumë dëshirë njërë të falenderoj për sensibilizimin që bën pikërisht për këtë temë që është një nga levat e Arkimedit për zhvillimin e turizmit në Shqipëri. Panajiret dhe përpjekja për të shitur Shqipërinë produkte shqiptare në këto panajira. Eksperienca ime, përgatitjen e durë, siç e tha edhe me Vila, me drejtë. Eksperienca ime është, e them me plot gojën, që ai tur operator që ka pasur sukses, atë sukses ja dedikon panajireve. Tashti, pra çesi i suksesit është pjesëmarrja e durë, është platforma e përgatitur mirë serioze në një panajir. Është platforma ku me një përgatitje shumë të mirë, qoftë nga shteti, qoftë nga privati, realizohet maksimumi. Eksperiencat kanë qenë, unë kam qenë i kënaqur, pavarësisht se asnjëherë, domthonë ne nuk jemi kënaqur plotësisht, por ka pasur gjithmonë një rritje. Si ka pas funksionuar dhe kush është ajo që jo më mungon, por që është përbën skandal. Ne tur operatorët pyetishim 3-4 muaj përpara fundit të vitit se në cilat panajire të vitit pasardhës, ne jemi dakord që të programohet për të marrë pjesë Shqipëria. Dhe se cili, si mas interesave të vetë, geografike, vlerësonte 10 panajire, sa ai që jepej për shkak në bazë të buxhetit. Në jepej vitin vit rritej? Po, rritej buxheti, rritej dhe sasia e tyre panajireve. Për shembull, një pjesë e mirë thoshin do shkojmë në Izrael. Fitonte si pjesëmarrje panajiri Izraelit, sepse e kërkonin një pjesë mire e tur operatorëve. Që ishte një kërkesë e lishme, sepse ata janë të nuancën realisht se ku është mundësia të bëjnë kontratat potenciale. Tashti, ne bëjmë, unë mendoj që ne bëjmë maksimumin për të rritur volumin e punës tonë dhe të ardhurave tona. Shteti ka një rol shumë të madh dhe është një ndihmë e madhe në qoftë se shteti e kryen këtë kontribut në bashkëpunim me neve. Dhe ka hapësira për përmirësim për ditë. Por, këtu ku kemi arritur, mua më duket vetja sigur jemi në vitin 93. Ku qëndron skandali? Ja, sigur jemi kthyer në vitin 93. Pse? Sepse shteti... Qemi kthyer mbrapsh? Sepse shteti thot... 30 vjet? Shiko që ndodh. Ministra thot, ne si vjet do shkojmë ta bëjmë kështu panajirin. S'konsultohet me askënd nga këto që janë specialistë, sepse mund të ketë këshilltarë ajo që s'kan asnjë lidhje me turizmin. Por, asnjë nga... ne kemi KSPT-n, që është e përbërë dhe duhet mblidhet me ligjin e turizmit. KSPT kush është, lutem? KSPT. Këshilli konsultativ i sektorit privat të turizmit. Që me ligjin e turizmit duhet mblidhet minimumi 2 herë në vit. Dhe aty diskutohen të gjithë hapat që do të organizohet turizmi shqiptar. Një si lloj këshilli investimeve për turizmin. Absolutisht. Jo investime, por këshilli që ka të bëjë domethënë me konsultim me sektorin privat për të gjithë politikat e turizmit dhe zbatimin e tyre. Po, ka funksionuar kjo për? Ka funksionuar herë mirë, herë pothuajse fare, ka pasur edhe ministër që e kanë mbledhur një herë në muaj, ka pasur edhe ministër që kanë qëndruar
3 vjet apo 4 vjet, pa mbledhur, pa mbledhur asnjëherë. Tashti, dhe askush ka dalë përgjegjës për këtë. Po, çrëndsi, në çopse do të bëhet puna indiferencë vrasëtare. Hartimi politikave të turizmit mund të bëhet me ekspertë huaj, mund të bëhet me ekspertë shqiptar, po mund të bëhet edhe me ekspertë të shtetit edhe të privatit. Pra, gjej mënyrë më të mirë, formulë më të mirë për të bërë maksimumin. Kjo në këtë rast për shembull, për panairën e Berlinit, që është më i rëndësishmi i vitit, nuk ka lidhje fare me një konsultim apo me një vendimmarrje kolegjale. Kur është ndërprerë kjo qasje e mirë që ka qenë përpara që pyeteshin operatorët turistikë? Ka ardhur duke degraduar. Dhe dërgonin atë 10% e tyre, ta quajmë kështu. Ka ardhur duke degraduar, por sa vite ka që nuk pyeten më? Pandemia bëri një shkëputje. Bëri një shkëputje. 3 vjet të fundit një indiferencë totale. Absolutisht. Do shkojmë aty ku kemi qef ne si burokratë shtetëror, dhe ju po doni ajrin, po doni më sa. Jo, jo. Do marrin pjesë në asnjë vend. Ore, e di ku ka degraduar, quhet e tepërt. Domethënë, mund të shpiket një spot televiziv dhe thosh na duhet të shkojmë ne atje. Ja, po bëjmë një spot ne dhe u promovuar Shqipëria. Domethënë, gjithë secili jep veten sa tribrazhi dhe qasja që mund të bëhet si lëvizja e krepit, domethënë kreshisht në të kundërt. Se e dervishin më thoni jo në rrasë e kam gabim, që nuk në duen për najire, që të argjojmë, që të shkojmë atyre. Mjafton një video, mjafton një... Për ta plotësuar. Ne diskutojmë ato shifrat, dhe po të shohësh shifrat, të shohësh originën se nga vinë, aty duhet nisësh e të përcaktosh edhe panajiret, ku duhet të synojmë të marim pjesë. Nëse ne kemi 1.500.000, 2.000.000 nga Kosova, a do marim pjesë në panajirën e 16 marsit si Shqipëri? Më thanë që jo. Jo, nuk do merret pjesë dhe Kosova ka një status tjetër. Po kjo është skandal më vetë. Kosova, ne atje nuk shkojmë për numra. Panajirin e vllaut tënd? Dgjoj, ne në Kosovë... Që të paktën 800-900.000 turistë çdo vit? Pra, ne bëm... Është problem konceptimi, ë? Është problem që nuk konceptohet. Kujtojnë se duke... Ore, ne privatët po ju japim taksat me cilat ju po paguheni. Në këto kushte duhet mendoni për ne, duhet gjykoni për ne dhe duhet na dëgjoni ne. Vendimarrja për panajirin e Berlinit është bërë në momentin e fundit, me zorë ju mbush mendja ministres për të marrë pjesë në Berlin dhe në fund mori pjesë, po do marrë pjesë vetëm si ministri, si institucion. Në një kohë kur u lanë jashtë pa drejtësisht mas 30 vjet pjesëmarrje vit për vit. Hera e parë që ndodh në një kohë kur çdo vit forma e pjesëmarrjes ka qenë në disa vite ka qenë ministria pagonte edhe pjesëmarrjen për këta për ne nuk pagonim as taks. Po shumë mirë, ndonjëherë pastaj u vendos. Ne kemi kërkuar si sot Recepi që të ndërtohet ajo harta, madje të vendoset harta e pjesëmarrjes nëpër panajire bazuar në strategjinë dhe politikat ku duhet synohet për të promovuar turizmin. Jo vetëm thjesht në dëshirat tona, por edhe atje. Ktu ndodh pastaj ajo që në Shqipëri të ardhurat më të mëdha nuk janë nga turistët që gjenerojnë të ardhurat të mëdha. Pra, nëse Gjermania, Britania janë vende që gjenerojnë numrin më të madh të turistëve në botë dhe me të ardhura më të madh të turistëve, të vjen një javë, tash 3.000-4.000 euro. Ne e marrim vendimin për në panajirin e Berlinit, që nuk është thjesht panajir për Gjermaninë, por është për të gjithë vendet e botës, ne marrim vendimin i shtyrë që mos rrim dhe ne pa marrë pjesë. Në një kohë kur marrin 145 vende, dhe të 145 vendet me operatorët dhe të gjithë bashkë në një territor. Pra nuk ka një vend vetëm që tjetë ndarë. Jo. Ne, ky është eksperiment që bëhet për herë parë në Berlin. Nusja në një vend, dëndri në vend tjetë. Jo vetëm kaqë, po ne jemi në teritorin e... Ajde ma test të bësh turistikë. E perandorisë turke. Pra ne jemi ne operatorët, aty gjetëm vend dhe shkuam u futëm shënqyrë që gjetëm vend në salën e madhe ku është Turqia. Era e parë që ndodh kjo. Edhe nuk jemi në të njëjtën ambient, pra në të njëjtën magazin, siç është ajo ambienti ku diun pafund,
me standën e ministrisë. Ne jemi në një sallë tjetër. Sepse na thonë, doni të merrni pjesë, shkoni vetë ku doni. Kishte vend për juve, kishte vend vetëm për burokratët e shtetit? Jo, standa ka vend, por planifikimi i ministrisë ishte i tillë. Tashi dolëm u prek pak panajiri Kosovës. Ne kemi bërë një autostradë 1.3 miliardë euro, është rrugë nacionale që lidh dy pjesët e Shqipërisë. Rruga e Kombit. Rruga e Kombit. Si mos bëjmë ne një investim që mund të jetë maksimumi 10.000 euro, që të jemi prezent në panajirin. Për 10.000 euro bëhet fjalë. Aq nuk është më tepër që të marrë pjesë Shqipëria në panajirin e Kosovës, ndërkohë që vinë kompani serbe, vinë nga gjithë territori, vinë nga Greqia, vinë nga Vjena, nga Austria, etj. Etj. Nuk është Shqipëria atje. Ne kemi vajtur me ministrin Klosi në 2021-shin, meqense në kohën e pandemisë tregu kosovar ose turistët kosovar bën në një farë mënyrë shpëtimin e turizmit shqiptar. Kjo është e vërtetë. Ne kemi qenë atje. E vërtetë pas 2020-2021. Kemi qenë atje dhe kemi organizuar me gjithë aktorët vendas si pushtetin lokal, si turizmin, si gjithë, kemi bërë një falënderim solemn për turistët kosovar që kontribuat në ekonomi shqiptare, më tepër se në çdo rast tjetër. Na shpëtuan industrinë turistike në atë kohë. Tashti, unë nuk e gjej dot një motiv përse Shqipëria, qoftë edhe në mënyrë simbolike, mos jetë pjesë e panajirit të Kosovës. Nuk do të jetë pjesë? Jo, nuk do të jetë. Se erdhi 16 marsi. Jo, nuk ka. Është e pamundur. Nuk ka asnjë e pamundur nuk është, po duan bëhet edhe brenda 24 orëve. Por aktualisht ato nuk kanë asnjë plan për të marrë pjesë. Bëhet çdo vit panajiri turistik i përgjithshëm? Bëhet çdo vit. Kemi qenë neve? Kemi qenë. Pjesëmarrës gjithë? Pjesër, domthon kemi qenë pothuajse gjithmonë pjesëmarrës si Shqipëri. Unë kam qenë edhe si operator privat, vetë kam marrë stand atje, jo vetëm unë, po. Kemi qenë edhe vetë privatisht, sepse në një farë mënyrë duhet vlerësuar. Dhe tani rrezikojmë që si shtet mos jemi të jo, deri tashi Shqipëria zyrtarisht nuk ka asnjë njoftim që Shqipëria do marrë pjesë. Lutem nëse në një vendimarës na digjon, më leoni që të bashkojmë me ju në një apel, sepse është kundër logjikës. Neve e kemi vend vëlla Kosovën, se ashtu jemi realisht. Kemi shqyqyr, vërtet gëzohemi të gjithë si ekonomistë dhe si qytetar, një rritje gati 54% në dy vitet e fundit të vëllimit tregtar me Kosovën, të eksporteve dhe importeve tona. Dhe të mos jemi gjendje të shpenzojmë 10.000 euro për një stand në panajirin turistik të Prishtinës? Këtu është defekti në konceptimin e rolit të qeverisë në industrinë e turizmit. Pra, nuk konceptohet ndoshta, nuk mendohet ndoshta sakt se çfarë roli, çfarë funksioni duhet luaj qeveria. Ne nuk do e shesim Shqipërinë. Natyrshëm që Shqipërinë do e shesi shteti, me institucionin, agjensin që kryon. Ne jemi atje për takime biznesi, për të ndimuar shqitin e Shqipërisë. Nëse ne shpenzojmë nga aparat tona në pjesëmarrje në këto panajire, nuk është e thënë që të gjitha ato para që ne shpenzojmë na vinë në arkën tonë të biznesit tonë. Më fal, po kush e keni shpenzuar çdo vit? Po pse të mos jeni në standin kryesorit të vendit? Ato do vinë natyrshëm. Një gjerman, Albania, një kompani gjermane apo një gjerman, turist gjerman që do vi, do marr informacionin te ne, mund të futet edhe në booking.com apo edhe ta bëj rezervimin. Pra ti vi Shqipërisë. Po nuk të vjen turisti, kompania më faqe të ndërpreva, kompania edhe me emër që dëshiron ndoshta të sjellë 600 turist për një periudhë kohë, sepse mund të ketë interes. Nuk të vjen në rast se takon burokratin, sepse burokrati nuk organizon dot ta 600 turist. Jo, apo edhe 6 turist nuk e organizon. Shiko, burokrati. Në rast se burokrati i prezantohet aty, jam filan ekspert i Agjencisë Kombëtare Turizmit, apo i ministrisë, apo edhe filan drejtor apo zëvendës ministra, çfarë do të rangu, nuk është ai nuk është vetëm panajir, ja. Dhe të lidhë një kontratë me një kompani që do të sjellë në vendin tonë 5-6 Gjerman, 600 Gjerman, 60 Gjerman. Êshtë privati që të fërë. Zoti Vërë. Jo, nuk është vetëm... Jo që ta kuptojnë... Shiko, nuk është vetëm panajiri. Ata që me pare tona, me taksa tona, duhet të nëndimojnë... Nuk është vetëm panajiri. E kanë përgjeshmëri që duhet të nëndimojnë. Unë mund të japë shem, me dhjetra shembuj të ndryshëm se si një agjensi e tilë qeveritare operon nga vendet e huaja në drejtim të tregut shqiptar. Për shembull,
është agjencia e turizmit e Dubajit, paguan, vjet ka paguar rreth 15.000 euro për të bërë reklamën tek një operator shqiptar për të vizituar Dubajin. Këtë vit, kontrata është me 35.000 euro. Qeveria Maqedonisë e kemi dhënë shpesh ne, paguan operatorët e huaj, 70 euro për çdo turist, vetëm që t'i sjell turist në Maqedoni, dhe ndërkohë, kjo kompani e huaj, fillon charterin në liçenin e Ohrit, që më 1 prill, pavarësisht se në Shqipëri në liçenin e Ohrit, apo të Pogradecit, ne 15 ditë shkojmë për plazh atje, ata e fillojnë charterin më 1 prill dhe e mbarojnë në fund të tetorit, sepse kjo kompani holandeze apo gjermane merr 70 euro dhe i sjell nën kosto, mjafto që gjysmën e 70-s ta mbuloj ta ketë të ardhur, pra 35. Pra e sjell, pse e nxit turizmin, vë në punë këto struktura hoteliere që ka buzliçenit. Ata të punësorit nuk e marrin pagën kontë me sistem. Shteti Maqedonisë veriut. I paguan Maqedonia veriut. Për ta nxitur forma të tilla. E kam dhënë edhe herë tjera, shembullin e Korfuzit. Sepse ka përfitime të shumë fishta, jo thjesht në Korfuz, në Korfuz paketa e paguar. Bashkia apo komuna apo qeveria thuaj si duash, në Korfuz u thon. Qeveria vendore. Qeveria vendore apo edhe qeveria kryesore u thot kompanive aerore low cost apo kompanive aerore, nëse fluturoni nga tetori deri në prill, pra jo vetëm nga prilli deri në tetor. Jashtë sezonit ta gjoni. Jashtë sezonit taksën në aeroportit ju a paguaj unë si qeveri. Pra ju madje ja, subvencionon. Madje subvencionon. Nxit për të ardhur. Shembuj të tjerë në Egjipt, Egjipti që ka turizëm të zhvilluar, të thot vetëm sille avionin, por nëse avionin ti e mbush 100%, bravo të qoftë. Nëse ke mbushur vetëm 80%, 20% deri në 30% ti paguaj unë vendet bosh në avion. Ti sili edhe ata turist që ke, nëse nuk e mbush dot. Pra, forma për nxitjen e turizmit, ne nuk po kërkojmë këto. Ne kemi kërkuar dhe s'na ka dëgjuar kush. Ndoshta do vi një kohë kur mund t'i japin. Por vit pas viti i kërkojmë dhe nuk na pyesin. Por të paktën të bëjmë regres edhe në Panajire, është e çuditshme. Po të lutem, domthon nga ton këto shembuj dalim te ai konkluzioni, domthon pse? 100%. Jo, pse? Prap i referohem asaj çështjes së strukturës ekonomike. Pra kush i takon këto llogarinë që i bëjnë të tjerë agjencitë të tjera, që thonë të shqiptari do investoj kaq, do promovoj kaq, këtu do subvencionoj kaq. Atëherë është kjo struktura specializuar që i takon me kënë këtë rast Agjencia Kombëtare e Turizmit, që me mendësi ekonomike për ekonominë tonë, i takon të analizojnë këto tregje, të analizojnë çfarë marrim nëse do investojmë x lek në marketing, pra bën këtë politike në marketingut dhe masanej e zbaton. Nëse ti ke i strukturë, pra mu vjen keq, po ai panajiri, që do që të bani thire ju, tani ka ikë, sepse teknikisht... Ne do marim pjesë, nuk kemi nevoj... Jo, ka ikë pjesë ashtetit, sepse teknikisht, në qëse ti ke një strukturë Agjencie Kombëtare të Turizmit... Luan do ishte skandal, mos ishte shteti Shqiptar... Jo, është teknike kjo... Në panajirin e Prishtinës. Tani mund tjeti Prishtinës, mund tjeti edhe Londra, nëse do kesh Londren mas një mujt, nuk do realizosh. Pse? Pra në qëse ke një agjenci në restrukturim total, që do të thotë në më anë... Jashtë funksionit operativ. Nuk mund kush të kryen dhe ristrukturohet sikur të jetë viti 90. Pra, kaluam nga sistemi në sistem. Nuk kemi ndryshuar sistem. Ne jemi kthyer në vitin 93, që është realisht po ristrukturohet. Tanë, nëse vjen puna se prapë tani po bëjmë këto diskutimet edhe në një çështë ristrukturimit. E para, domthonë pra, ajo që ne nuk e kemi ndërtu, janë strukturat profesionale që merren rol por, domthonë është ajo që unë them inteligjenca ekonomike, prej aty fillohet çdo gjë. Domthonë, nëse ti kthesh te privati, te agjencia, te këto tur operator që kanë një gam më të madhe tregjesh dhe analizojnë brenda biznesit tyre, analizojnë domthonë të gjithë destinacionet ku fitojnë e ku duhet shkojnë. Të njëjtën gjë duhet në ndollin te.
Para se me dole të kjo pjesa e marketingut, pro kjo është detyra par, është analiza dhe masanej është detyra dyta, është domon pjesmarën e për panajere. Ne nuk e kemi pas, nuk e kemi, duhet ta kemi dikur dhe këtu të struktura e specializum agjensis. Nëse tani, rasti panajerit, pro kjo është e qartë, rasti Berlinit, në momentin që vendimorja e një që është teknike e pjesmarës në panajerë, merret në ministri dhe si duket ka mos njofje të teknikaliteteve të panajereve, kjo është rezultati. Pra domon, nuk mundet të merret vendimorja në nivele që nuk e njofin domon, të gjithë këtë teknikalitetin e pjesmarës në panajere dhe kush merë pjesë dhe pse jelën panajere. Jo domos doshmërisht, pjesa tjetër e strukturave domon, duhet i njohin. Pikisht kjo është vazhdimësia. Ne vila, nëse më lejon, regjia lutëm grafikun 3, e kemi tituluar Britanikët të çmendur pas Shqipërisë, edhe pse besniku me të drejtë e tha që aty kemi komunitet të gjerë shqiptarë tashmë, edhe ndoshta nga ata 120.000 britanik që na vizituan vitin e kaluar, një pjesë janë shqiptarë të naturalizuar. 119.000. Por ndërkohë, revista britanike tabloide The Sun Daily e rendit Shqipërisë destinacionin kryesor turistik për vitin 2023, për këtë vit. Për britanikët që duan të shpenzojnë pak. Dhe regjisë nëse më ndihmon sërish, lutem grafiku 6 e kemi titulluar turizmin me dy faqe. Dhe doja ta komentoja me juve në vila. Faqa e parë, pan tabloidin britanik, është portali i njohur spanjoll për pushimet e ndryshme El Confidencial, Riviera Shqiptare e quan Karaibet Europiane, Saranda 45 minuta më pak e përmendëm sepse janë dhe këto akse rrugore që na kanë ndihmuar, kjo është e vërtet, po na ndihmojnë bypassi i Vlorës. Faqa e dytë, nuk kemi një ndim nga operatorët turistik dhe hotelet turistike. Specialistët e turizmit janë larguar një pjesë, sidomos pas vitit të pamundur të 2020. 59% e familjeve shqiptare nuk përballon dot një javë pushime në Bregdet. Pra, kemi një turizëm me shumë kontraste. Si duhet të jetë politika qeveritare? Si duhet të jetë politika e buxhetit tonë të shtetit? Do të shikojmë pastaj në vila edhe premtimet që janë dhënë dhe sa janë mbajtur, në mënyrë që ky turizëm të jetë edhe për shqiptarin këtu, të jetë edhe për turistët që duam realisht të na vinë sa më shumë, që janë turistët perëndimor që shpenzojnë më shumë dhe që është pikërisht ajo pikë që ti e kape që në fillim të bisedës sonë. Po, le të rikthehemi për britanikët, ato e promovojmë dhe kam parë disa artikuj në gazetat njohura britanike. 96% më shumë e prenotimeve, s'kishte ndodhur më fal në vila në 30 vitet e fundit, që në kohën e ishullve Maldive, do më të shpërtimit të viteve 80 të shekullit kaluar. Më falë, 80-90. Por, çfarë thonë ato? Brenda një viti, 96% më shumë. Sepse ato thonë, shkojnë në Shqipëri, është një vënd shumë i mirë, është egzotik, por thonë, ti paguan pak. Do më thënë që është një destinacion i lirë, cheap destination. Dhe politika që i takon qeverisë shqiptare, në përmjet institucioneve që ja cakton ligji, që është Agjencia Kombëtare e Turizmit, duhet të promovohen si një destinacion, nuk po themi luksor, sepse ne nuk i plotësojmë ato kushte, por që jemi një destinacion i pranueshëm në çmime, affordable, e themi ne ndryshe në anglisht. Se ndryshe ne do bëhemi pjesë që vetëm na vinë njerëzit për çmimet e lira. Nëse ne e kemi këtë në strategji, dakord, atëherë hajde të hapim strategjinë dhe ne t'i referohemi që kjo është strategjia jonë. Jo, ne duam t'i tërheqim për shumë gjëra tjera. Unë mendoj që ne në strategjinë tonë kemi shumë veti të tjera dhe themi që ne t'kemi një numër të caktuar turistësh, por ama ne kemi çmime të mira, pra t'kemi të ardhura të arsyeshme dhe ne të bazohemi, siç e folën edhe kolegët më parë, Besniku dhe Rexhepi, që ne duhet të shohim sa net qëndrimi kemi ne nga këto vizitorë dhe sa shitet ky net qëndrimi. Sepse shohim aty pashtë më para që duhet të vizitoni Shqipërinë, sepse bira kushton shumë pak, pra që është 1.2 pound dhe hotelet janë 20 pound. Në fakt, jo të gjitha hotelet janë 20 pound dhe në kohën më të, do më thënë, pikun e sezonit. Por, kanë një gjithë të mirë që britanikët apo turistët përëndimor lëvizin edhe në situasht jarë sezonit e quajmë ne. Pra jarë sezonit që mund të filloj që nga prilli dhe maj.
Dhe kjo është një mundësi e mirë kur ti mund të kapësh hotelet me një çmim dhe me hotelier. Se narin hotelet bosh në maj dhe është gjynat. Sigurisht. Edhe në prill. Por, nga ana tjetër, një shtys për Britanikët i kanë dhënë në lëvizjet me low cost airlines që ne e thamë. Gjithë ky promovim vjen nëpërmjet disa mekanizmave. Le të themi promovimi i Shqipërisë që bëhet, që duhet jetë i integruar dhe i koordinuar, mund të vijë dhe nga artikujt e gazetave, mund të vijë dhe nga spotet televizive, mund të vijë dhe nga organizimet e aktiviteteve siç ishte i Europa's League që ndodhi në Tiranë dhe ne kishim shumë vizitor nga Holanda dhe ne prandaj kemi ato numër në vitin 2022, aktivitet sportiv. Por kjo nuk do të thotë që të heqim dorë nga panajiret. Pse? Sepse panajiret janë një nga instrumentet kryesor. Janë buga e turizmit. Aty lidhet kontrata. Ne mund ta nuk lidhet kontrata në një video. Ne mund të diversifikojmë mënyrën se si mjetet që ne përdorim për të promovuar Shqipërinë, po jo pa harruar mjetet kryesore ku të gjithë vendi shkojnë. Mo po qoftë edhe në Financial Times. Doja të përmendja edhe këtë gjë që Panajiri i Berlinit, që është 7 deri me 9, ka qenë më përpara në 5 ditë, tani është ngushtuar në 3 ditë. Dhe ditët më të mëdha janë B2B, pra në qoftë se kemi pasur më shumë ditë, kemi pasur dhe B2C, pra biznese me konsumator. Ama këto ditë, këto ditët që janë hequr konsumatorëve, dhe në fakt, ku ka ngelur pra panajiri i Berlinit, ka ngelur në B2B, pra duhet të jetë panajiri ku ule në tryez operatorët e vendeve të ndryshme dhe diskutojnë se çfarë kontratash ato do të lidhin. Luan dy elemente panajirin dhe jo, domon panajirin dhe britanik, por për me mëll me panajiret, realisht domon është keq kuptim. Pak, se na thon 1 minutë dhe pastaj vazhdojmë prapë me ty pjesën e tyre. Për panajiret është keq kuptim domon pikërisht kjo, domon që mund të marrin pjesa e struktura publike vetëm për me dashur me reklamu, sepse është është pjesa, domthon lidhen kontratat dhe ta kuptojnë, ta mësojnë panajirin e kontratë. Dhe domthon kujt do i flasësh? Domthon kujt do i flasësh? Ti ke domthon ke konferenca në shtypit që e ke me gazetar, por në pjesën e panajirit ti je informacioni është plotësues për bizneset. Ta lëm kujt do i flasësh në pjesën e tretë dhe të fundit. Tani po marrim pak minuta pushim për mesazhet publicitare dhe menjëherë do i kthehemi pjesës sonë. Ne po vazhdojmë edhe diskutimet, por jashtë ekranit, por lutem se ju ndërpreva, Luan, po flisit pikërisht për... Jo, te pjesa panajireve, domthonë, unë besoj se duhet të bëhet e qartë, domthonë, që panajiret janë, domthonë, vërimtari kryesisht shkëmbime biznesi, ku destinacionet janë të detyrueme me marrë pjesë dhe me, domthonë, me dhënat e, nëse ma quajmë, sfondin dhe informacionin e destinacionit, por kryesisht janë bizneset ato që mbyllin kontratat. Kjo, domthonë duhet jetë shumë e qartë, sepse domthonë kur vjen puna të komunikohet marketingu, nuk mundet të ndahet që të vinë dikush me pyet vetëm pjesën publike dhe mas me pyet pjesën private. Dhe ndërkohë gazetarët, nëse mendohet domthonë për audienca, domthonë audienca për sektorin publik, gazetarët janë në seksion të veçantë kur ke konferenca shtypit, po pjesa tjetër domthonë është në sfondin e biznesit edhe mbështetjet që domthonë bëhet nga prezantimi i sektorit publik. Tani t'i kthemi pak, ta shfrujmë pak të lumbacën britanike. Pra, në qëse do marrim numrat, që në manë qysh për para 15 vite, duran Britania ka pas numra më të mëj se sa Gjermania, dhe pa diskutim që në ato numrat e mëj ka preduminu qysh në atë kohë, në manë pjesa emigrantave që janë të regjistrum me pasaport britanike, dhe në qëse do shofim trendin ku jenë i sëtë, pra në qëse ne themi 120.000, dhe nërkohë nuk e di sa ka Polonia, në manë, mund kena rritë edhe Polonia, ashtë në ato shifra... Dhe në 120.000 nërë pa diskutushme minimumi e gjysa, po nështë edhe 2-60% duhet jenë shqiptar, atëherë për potencialin që ka tregu britanik, për tregu britanik dhe tregu gjerman në Europë, dhe numrat që kemi, në që ose dohekim pjesën shqiptare, prap jemi shumë mrapa, për mundësin dhe potencialin të shfrytëzojmë. Pra, ta kalojnë Spanja, Britanin, se më thanë, atëherë, ajo shemulli i aksesit, dëmon, ashtë të rëndësishme, që në qëse ne kemi low cost edhe me Britanin, ashtë të rëndësishme. Kompanita e rore me qëmë e tullura. Nuk mund të marrin mirë qenun që me 2-3 artikuj, dhe më thanë, të kena nërgjithë. Pra, ashtë potencial shumë i mëllë në Europë, Britania, dhe ma të numra, ne duhet të interpretojmë pak më nërëshë. Se në qovë se ne kemi nga Polonia rrëth 200.000, 180, 200, diçka e tjilë, nga Polonia janë 100% polak. Dhe
100% shkojnë në për hotele, pra shfrytëzojnë tamam vin për turizëm. Ndërsa, nëse gëzohemi me 120.000 britanikët, makinat me qera, po, i marrin ata që vinë, janë kryesisht, ju thatë 60, po unë jam përke 90, ndoshta edhe më shumë se 90% janë britanik. Ndërsa, lidhur me problemet të faqja e dytë që ju përmendët, këto janë probleme që natyrisht i solli pas pandemia. Rritja e menjëhershme numrave në një kohë kur në pandemi u godit çdo gjë, natyrshëm që u krijua një disproporcion nërmjet cilësisë së shërbimeve të ofruar nga një numër më i vogël punonjësish sesa realisht mund të përballonte atë numër të rritur të ardhur në Shqipëri dhe ishte e pamundur. Kjo u shoqërua edhe me tërheqjet të punonjësve, sidomos profesionistëve nga jashtë vendit. Gjatë vitit të kaluar ka pasur punonjës të ardhur nga Turqia, profesionist, kanë lënë Antaljen në kulmin e punës atje dhe kanë ardhur në sezonin, kuptohet, janë tërhequr me paga më të larta, pra bizneset janë në gjendje që ta përballojnë edhe fluksin, edhe punën, natyrshëm me numër më të vogël, me cilësi të vështirë për të mbajtur cilësisht e lartë. Rritja pastaj ato politikat e çmimeve, ne kemi thënë her pas here. Kur flitet për çmimet skandaloze, zakonisht është parasysh dhe mbahet parasysh vetëm jugu i Shqipërisë. Jugu i Shqipërisë do të jetë ndryshe kur të ketë aeroportin, tunelin dhe rrugën. Dhe më jugu nuk do të ketë një sezon 40 ditë, 45 ditë. Të gjithë jemi ekonomistë. Merrni një biznes ju dhe mbajeni me investim, me punonjës për 45 ditë dhe thoni pastaj pse çmimet janë të larta e pse cilësia është e ulët. Natyrshëm që është çmimi i lartë, natyrshëm dhe nuk është thjesht babzia, por është ekonomikisht që jetoja i biznes, është nevoja që nesër kur të jetë aeroporti më afër, ku turisti huaj të shkoj dhe të blokoj, jo thjesht 45 dit, po të ketë kontrata 100 dit, si që ka në Durrës, atëherë do jenë çmimet shumë më të ulta, shërbimi do jetë cilësisht më i lartë, punonjësit më nuk do shkojnë e të paguen, të shkojnë vetëm një muaj apo 20 dit, të punojnë, po do punojnë edhe punonjësit e zonës atje, do jenë edhe më të populluara ato zona për të mbajtur punonjës, por natyrshëm, duan edhe politika ndihmëse, sepse sezoni nuk zgjatet me frymën e shenjtë. Sezoni zgjatet me politika nxitëse. Politika nxitëse për të mbajtur punonjësit edhe jashtë sezonit me asistencë, duke i dhënë, duke ndëhyrë qeveria t'i japi paga, me qëllim që cilësisht shërbimet të jenë në nivel të lartë dhe jo të gjusmake, por edhe me ato politikat që përmëndëm nxitëse që po na erdhe jashtë sezonit, ne të paguajmë gjysmën e biletës, të paguajmë taksat, e paguajmë hotelin, i themi, në qo se ti e ke koston 25, 10 euro në ditë për çdo turist, ta paguajmë si bashki, apo qeveri, apo tjetë. Pra, këto politika e zgjerojnë sezonin. Jo megalomania që ne do kemi, unë do të hapë sezonin sot më një janar dhe do të mbyll më 30 në ndorë. Në qovë se ke hape, tamam, mbyllë më 31 vjetor, më qënë se e paske të ndorë. Bëjë gjithë. Grafikun shtati, lutëm në regjis, duhet të diskutojmë me juve, Recep. E kemi titulluar premtimet e përgjithshme, s'ka rënsi emri partisë, po është partia që ka, si thua, tre mandate rjesht dhe ka përgjegjësi, ka përgjegjësi për turizmin tonë. Buxheti i shtetit do të subvencionojë operatorët turistik. Ka ndodhur ndonjëherë apo është ende ëndër me sy hapur? Në dijenin time nuk ka ndodhur ndonjëherë. Nuk e di nëse është bërë një projekt që ka pasur si pak a shumë si vëmendje subvencionimin direkt të tur operatorëve. Shembuj të tillë u dhanë
nga gjithë kolegët dhe nuk ka, domthon, ne në socializëm hesim në rrugë të pashkelura. Kurse këtu ku jemi ne në këtë sistem që jemi, çdo gjë është shpikur, është ajustuar, është përsosur dhe ne mjafton që të marrim modele të gatshme dhe s'kemi nevojë që të bëjmë eksperimente. Do t'ju jap një shembull të është shumë i vjetër si shembull. E vuri Maqedonia para 7 vjetësh futi këtë stimulin që tha dhe Zoti Besnik, 35 euro për një turist që, që flinte minimumi 2 net në Maqedoni, dhe 65 euro në qofë se flinte mbi 3 net. Dhe në këtë rast në qofë se vinte me avion në, në Maqedoni, sepse me avion kishte konsum të taksave aeroportuale, mbante vende pune atje, merte transport vendas, pra nuk vinde dot me autobuzin e vet, etj, etj. Dhe në këtë rast, tur operatori... Kyshe kushti, në mund që të vish me avion... Merje 65 euro dhe të rije 3 net në Maqedoni. Ta shti, kur e futën për erë para to, kishën dhe statistika, sepse funksionon shteti më mirë se këtu gëne, këshu është mendimi im, paktën, dhe jo vetëm jo. pati një rritje 15% që vitin e parë me antë të stimulimi. Ta shti, ne si tur operator shqiptar, sigurisht ne shesim paketa për gjithë zonën, pra turizmi s'ka emocione dhe kufinj, por turizmi është një mundësi që gjithë secili të shijojë zonën, ose territorin edhe me komshit tanë. Morëm iniciativën, i kërkuam ministrit të turizmit, që për fat ishte shqiptar, në qeverinë Maqedonë, se i kërkuam takim si shoqat e tur operatorëve shqiptar. Brenda 3 ditëve morëm datën e takimit. Ndërkohë që me eksperiencën që kishim këtu, ministrin ton për të atakuar për një kështu çështje pune ishte shumë e vështirë. Vajtëm dhe i kërkuam ministrit që përse mos na jepet ky subvencionim edhe neve si tur operator shqiptar, edhe pse si jemi Maqedonas, kur ne sjellim turistë në Maqedoni. Është shumë e drejtë, më sillni deri të premten propozimin me shkrim, se të premten kemi mbledhjen e qeverisë dhe unë do ta fus jashtë radhe këtë si propozim. Arriti e futi dhe na njoftoi të premten mbas ditën, na njoftoi që u miratua nga qeveria, shikoi se çfarë veprime është operative. Dhe qeveria e Maqedonisë mori vendim që edhe tur operatorët shqiptar të përfitojnë këtë subvencionim në rast se do të përmbushin këto kritere. Dhe që atëherë, kushdo që ka aplikuar, ka marrë subvencionimin. Këtu nuk bëhet fjalë fare, nuk ka ndodhur. Ne si shembull kemi dhënë që kur ka qenë Ahmetaj ministre, kur ka qenë jo, që me qeverinë ka qenë Aldo Bumçi, madje Aldo Bumçi ka hyrë në negociata, u premtua një operatori të huaj dhe pastaj pra që në qeverinë e parë është diskutuar. Ne gjithmonë ne kemi kërkuar ashtu siç kërkonim uljen e TVSH-s, sepse ne ishim të diskriminuar në krahasim me vendet e rajonit. Dhe kërkonim dhe këto lloj incentivash për të rritur numrat, kuptohet, dhe për të ndihmuar nga qeveria në këtë pjesë, ose për të qenë barabartë në rajon. Madje për ta saktësuar, subvencionin nuk e marrin operatorët e vendit. Edhe një herë, nuk e marrin, pra nuk do operatori i huaj që sjell turistin. Operatori i huaj që sjell turistin në Shqipëri. Pra nuk është që ne po i kërkojmë para qeverisë. Ne po kërkojmë më shumë klient, sepse ai klient do shkoj, do paguhet hoteli, do punsohet. Madje forma më e mirë për formalizimi ishte edhe kjo, sepse operatori i huaj që të marrë atë subvencionin do i ketë të dokumentuara netat. Faturat që ka gjendur në faturat e hoteleve, faturat e hoteleve, faturat transporti, madje transporti në Maqedoninë e Veriut. Nuk mund të dërgosh as në apartament një natë me qera pa marrë faturën për katëse. Pra, si e kishte realizuar në përmjet këtyre subvencioneve, i tërhoqi duke u dhënë subvencione të huajve, u detyruan të bëjnë faturat, formalizoi ekonominë, asgjë s'po kërkoj. Më shumë nëse do të bëni një po Luan, atëherë nga pyetësori i UNDP-s me bizneset lidhet kush kanë kënë ndërhyjet në nivel politikash të shtetit që vlerësoni më shumë ose mohoni mend më shumë. E para u vlerësohet nga bizneset ulja të VSH-s. Tani ulja të VSH-s është rasti konkret, përveç asaj të aeroportit
në mënë që ishte... Pas i kanë kërkuar një 10 vjetë rjesht. Pra, 10 vjetë, pra, ekonomistin për shtetin e ka bërë biznesi duke shpjegu që nëse do ullet taksa, do rritet baza. Rezultati është i qartë tani edhe në pjesën e shtetit, jo nga knatësia biznesit, po edhe të pjesë a shtetit, që bugjeti dhe tardunat janë rritë... Janë shumë më të mëdha. Shumë më të mëdha nga kjo ullje takset. Pra kjo, dhe mon, unë dalë gjithmon tek nevoja e ekonomistave të pjesë strukturave të shtetit... Kuptimi turizmit si një ekonomi, jo si që ne shkem për turizm janë gjithë. Ma dje është qarkullon si Barcelet, po ndoshta është deri diku e vërtet, ministrat tanë të turizmit kanë qëndruar, këtu e të digjova në komunitetin tuaj, rreth një vit e gjysëm, dy vjet, dhe kanë deklaruar se kanë arritur të kuptojnë diçka në momentin kur janë larguar. Po, statistikisht kjo është të paktën gjatë 20 viteve të fundit, domthonë. Qoftë edhe mesatarja maksimumi një vit e gjys, por Nevila, po e lexoj këtë pjesë për komentin tuaj. Është premtuar paket unike kombëtare për promovimin ndërkombëtar të destinacioneve tona. Është bër Por, në DNA-n time ka tentativa, sidomos me projektin e Bankës Botërore, për promovimin e 4 destinacioneve shqiptare, që janë Berati, Gjirokastra, Përmeti dhe Saranda. Edhe ato janë një, janë zhvilluar 4 brandet për këto destinacione, edhe paketa promovuese e tyre, në përmjet këti projektit të Bankës Botërore, i cili zbatohet nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Ka pasur brenda dhe zhvillimi infrastrukturor, por nga ana tjetër edhe këto paketën e zhvillimit të produktit, si edhe të marketimit dhe të brandimit të këtyre destinacioneve, i cili është në vazhdim, në vazhdimsi me bashkitë e katër këtyre vendeve në dijenin time. Është ende projekt i paralizuar, është duke u zbatuar. Pra po, idhem para, si tu është nga Banka Botërore. Është duke u zbatuar, pra ka, dhe më thëmë, paketa e tyre përfshin përveç materialeve promocionale që janë në hard copy, që quajmë ne brëshura e harta, është edhe, janë edhe online, janë website-et e tyre të ndërtuara, janë edhe faqet në media sociale, në Facebook, Instagram, YouTube, dhe më thëmë, video, fotografi e më radhë. Të cilat ato janë në vazhdimësi e sipër, të cilat ndiqen nga pushtetet vendore përkatëse. E sa kontrata kanë bërë këto? Tani në çështje, po më pyetje për paketën unike kombëtare. Okej. Kjo është edhe para që s'është nga buxheti i shtetit. Pyetja pastaj tjetër ndihmesën, po të lutem. Po, kjo është një ndihmës në mënyrë që operatorët shqiptarë, të cilët lidhin kontrata, mund të shfrytëzojnë të gjithë këtë paketë promocionale në mënyrë që ato të lidhin pastaj kontratat e tyre. Pra, kjo duhet të shkojë, duhet të ketë një koordinim patjetër që kjo është e mundur. Përveç kësaj pakete në dijenin tim është edhe paketa tjetër nëpërmjet Bankës Evropiane për zhvillim dhe rindërtim në 4 po destinacione turistike. Berati përsëri kam përshtypjen se përfiton nga kjo rast, është Shkodra, Korça dhe Fieri. Pra janë dhe këto 4 destinacione të tjera për të cilat unë do mendoja, pavarësisht se qeveria bën hapin e vetë dhe i kryen këto projekte të cilat janë në zbatim, duhet ketë një koordinim dhe bashkëpunim me sektorin privat në mënyrë që të kenë dijeni dhe informacion për të ditur se si ato të ndërlidhen me këto promovime. Që të shfrytëzojnë edhe këtë punë, se janë dhe parat që idhen pasaj ndryshe kopë. Kemi dhe 4 minutat e fundit. Luan, një minutë që jotë, një mesaj. Jo, në këtë rast me këto me qenë si u përmendë, agroturizmi në është mund tjetë për mu pak ma qartë se sa të tjera dhe bëhon zhvillimi ose kontributi, por gjithmonë në përmjet strukturave të ndryshme. Pra, kryesisht, domthonë, Ministria e Zhvillimit Rural, fondet për agroturizmin, fondi shqiptar i zhvillimit, projektet të tjera, kjo është ajo paketa. Por, domthonë, duhet kemi pikërisht parasysh që të gjithë këto zhvillime në finalen, nëse do i quajmë se janë kryer, domthonë, po janë kryer, domthonë, nga struktura të ndryshme dhe të pa jo domosdoshmërisht të koordinume, që normalisht duhet tjetë, pra domon, ato të agroturizmit që i banë Ministeria e Bujqësis, normalisht domon, duhet ketë ato koken në Ministerin e Turizmit, apo të tjera. Edhe agroturizm, nënkuptohet me agroturizm sot një restorant, një kohë kur konceptimi agroturizm duhet të jetë bazë
një fermë, exact. Që hap një restorant për t'i shërbyer klientëve që vinë të vizitojnë fermën, dhe jo, hap një restorant unë dhe e quaj agroturist. Kjo pa diskutim, në më nuk gjerim e këtune qështive cilësore, por... Duhet nga tërën, dhe më thëmë, për kufizimet e agroturist. Pra, që në për kufizim e, kemi, e konceptujmë gabim, dhe pasaj o burra numrojmë sa agroturizm kemi bërë. Besnik, pyetejot e një minutëshe, se pasaj duhet anëbyllë me Recepin. Po të ishit këshiltari ministrit të turizmit, ministrisë të turizmit, cila do të ishin tre këshillat tuaja kryesore për turizmin 2023, që ta ndihmojnë realisht sektorin privat? Do ta kisha shumë vështirë të isha, sepse do kërkoja shumë dhe nuk besoj se do realizohesh. Shkurt, për sezonin duhet të ndryshoj në mënyrë të menjëhershme, rrënjësore, konceptimi i menaxhimit dhe i drejtimit të shtetit të turizmit. Ministria e turizmit nuk është as rojtare plazhi, që ti kërkohet hesape, pse nuk ka kontrollor, nuk është, ajo duhet përcaktoj politikat dhe strategjin të ndjek, ku zhvillohet turizmi, nga do t'i marim, si të jenë të ardhurat më të larta, dhe ta përgatis vendin realisht për të pritur një sezon turistik që synon përsëri të mbuloj atë deficit të krijuar për vitesh nga mungesa dhe shtëngesa që ka pasur në vend. Nëse po, më lejon, vetëm dua ta vazhdoj këtu ku Besniku po e përmend. Pak shkurt lutem sepse jemi shumë shkurt. Në fundit. Nëse duam të konkurrojmë, sidomos me plazhet tona, vendet, dua të them, Spanja ka 621 plazhe blue flag në standard. Greqia ka 581 flamur blu, pra kanë standardin që njerëzit shkojnë për atë gjë. Greqia ka 581 plazhe të tilla. Italia 427, Kroacia 116 dhe Malizi 38. Pyetja është, sa kemi ne në Shqipëri? Zero. Ndjenin tim është zero. Deri tash po. Ka ndonjë nisëm nga qeveria për të filluar që ne të jemi pjesë e këti rajoni dhe ne të jemi konkurent me këtë lloj standardit të plazheve? Po ma bëjmë me shenjë, të lutem, Zoti Kasmi, fjalët tuaja për mbyllëse. Përveç shpresës që kemi që në momentin e fundit do kemi një pjesëmarrje dinjitoze të shtetit tonë në panairin turistik të Prishtinës. Çfarë mund të prisni tjetër? Unë kërkoj vetëm bashkëpunim të strukturat e shtetit me strukturat private. Atëre, zonja Popa, zoti Dervishej, zoti Vati, zoti Kasmi, faleminderit që ishit me neve sonte në Ekopolitik. Të nderuar të rishikues, faleminderit që na ndoqët dhe mirupafshim takimet e ardhshme.